Komuna e Podujevës tashmë është bërë me fabrikën e kultivimit të turshive. Fabrika AMG e prodhimit të keçapit në Podujevë ka hapur tani fabrikën e re e cila prodhon lloje të turshive. Pronari kësaj fabrike, Afrim Fazliu, tha se ka gjetur mbështetje tek biznesmeni turk i cili është pronari fabrikës së llojit të ngjashëm të quajtur Frumark në Turqi. Mas pari faleminderit për televizorin Lap Senior në vizitë. Po, kom pas mbështetje për Ministrisë Bujqësisë, po Ministria Bujqësisë nga ka ngritë muni aktarus dhe të ta ka përfundue, po mbështetjen më të madhe e kam prej pronarit Frumakut, i cili dhe me shumë vështërsi shumë sene, orë dhe me ka më ka zhjetë problemi. Ndërsa shtoj se nuk ka gjetur mbështetje tek asnjë parti politike lokale. Domthonë, unë do të më falenderoj më pasporë shoqënive, do të më falenderoj Frumakut edhe më punëtorët mi. Pe politikanëve nuk ka hajër, mas s'ka hajër, nuk i ftoj. Përveç kësaj, a i shtoj se ka një numër të madh punëtorësh për këtë fabrikë. Kapaciteti 2 tona në orë. Të veç në prodhim do të mëkon mas pak të ndrim 50 punëtorë. Fazliu theksoj se teknologun e kësaj fabrike ka sjellur nga Stambolli, pasi shprej pakënaqësi me sinqeritetin e atyre në Kosovë. Për teknolog të llapit të Kosovës, kisha bënë veç kisha thotë tregues se do të mëkon shumë korrekt më shkon punu diku në fabrikë. Unë edhe për kthyesin e kam prur për Istanbulin. Po është ademi që ndaj ka shprej dëshirën më marrë më përthyje prej Istanbulit. Për më marrë një teknolog në Kosovë, do të më ngonë mas marrë i sinqert, do të më marrë sekretit e firmës, tanë më marrë më gjdo pronore e merë rështin mrena. Po këtu në sinceritet pak të teknolog pak është nuk është bashkë në regull. Ndërkaq, trajnuesi profesional i punëtorëve të kësaj fabrike, Levent Turpoglu, shprehet i kënaqur me aftësimin e punëtorëve këtu. Erë virimnise patënës. Afër 20 fabrikave kemi prodhu makinën në Kosovë, me personalin që ka punën në makinë, krejt inteligent në janë, jam i kënaqëm, po mendoj që AMG-ja dhe tjetë në dalim pikjereve fabrikave. E nga të dyja palët u tha se presin për parem të shpejtë fabrikës.